tashmë gjendemi në oborrin e kullës së familjes Haklaj, aty ku ka qëndruar e gjithë familja dhe katër vëllezërit cilët janë vrarë. Njëri prej vëllezërve, Ylli Haklaj, është vrarë në oborrin e shtëpisë. Tashmë kemi me pa edhe prej afër edhe detaje të oborrit ku kanë qëndru, edhe shumë pak kanë mbet nga e gjithë kulla e cila ka qenë ndërtuar, pasi që është rënuar, dëmtuar shumica e saj. Ajo sot nuk mbrohet, por që muret e oborrit dhe një pjesë e saj na është ruajtur nga qytetarët, nga banorët këtu afër. Tash kemi pa edhe prej afër ku kanë jetu familja Haklaj, ku kanë jetu vëllezërit Haklaj dhe ku e kanë zhvilluar jetesën e tyre. Sa ishim lart tek varrezat e cekëm faktin pasi që varrezat lart të vëllezërve Haklaj janë dëmtuar jo një herë por plot 4 herë. Këtu në oborrin e shtëpisë së kullës së Haklajve kemi edhe disa gurë të varrezave të dëmtuara, të cilat duket se janë nga herat e kaluara. Këtu e kemi gurin e Ylli Haklaj, vëllaut i cili ishte vrarë në oborrin e mukë saj shtëpie. Pamjet të cilat po i shohim janë nga shtëpia e familjes Haklaj, nga fortesa kulla e familjes Haklaj, ashtu si që njeni në opinion. Si shihet në pamje dhe nga ajo ku unë jam tani aktualisht, shihet se nuk kanë mbetur as 20% që i gjithasaj që familja Haklaj ka ndërtuar ndër vite. Si pas banorve këtu afër, dëshmitarve, njerës që jetojnë në këtë fshat ende, kanë të reguar që kjo, e gjitha kjo ka ndodhur, dyshohet se ka ndodhur nga armisë të kësaj familje. Muret, shtëpia nga pas, thuhet se është përthyr me tri talë, ndërsa të dyshuarit nuk janë arrestuar asnjëherë nga organet e drejtësisë.